jemi shumë i irrituar nga ngjarja që na ka ndodhur, jemi të demoralizuar tërësisht. Nuk ekziston shteti për ne. Nuk ekziston shteti. Thuhet ju bë gjithë ajo gjoja për këto organet kompetente, organet ligjvënëse, aktualisht nuk është bërë asgjë. Aktualisht nuk është bërë asgjë. Për ne nuk po ndodh asgjë. O të na zgjidhë problemi shteti, o ndryshe ne do hakmerremi vetë. Do dalim zot vetes, do vemi ta vrasim atë doktorin, atë klerin që na vdiq vajzën tonë atje. Ka lënë 2000 rrugës qeshit. Nuk ka më keq. Nuk ka kush u shërben. Duhet ai ça të them, nuk e imagjinon dot sa keq jemi. Pak më parë që spitali është maternitet është kthyer në spital privat. Po është kthyer në spital privat se kur jam familjaritet burgrua atje na i dëgjim personin. Sekser. Ja sekser. Vesh spitali publik, publik është kthyer në spital privat. Nuk ka ça të themi. Dhe me bakshishe dhe nuk gopen, e fillojnë atë që nga shtazania, që nga fillimi shtazanis dhe i në lindje, duan miliona lek. Sa mund të them? Spital privat tërsisht. Burë e grua atje punojnë dhe i vdesin njerëzit. Sa të presim më shumë nga këta njerëz? Lindje biologjike. Ka ndodhur joj, i vetëmi rasti joni, po ka ndodhur disa raste. Edhe akoma e mbajnë në punë. Vritet në rrugë një personi me njëherë ai nga makina, shoferi futet në burg, ndërka një doktor i vdes njerëzit me injeksione, edhe nuk futet në burg, o të pak bezullohet nga puna. Gjëja më elementare që duhet bëj, të bezullohet nga puna. Sa të dali vërteta. Jemi shumë të irrituar. Ja s'po del asnjëri, nuk sensibilizohet asnjëri, as se çaj kokën fare çka ndodhur. Ne që po ndjejmë, ne ndjejmë shpirtërisht, jo këta plera. Ço presin nga prokuroria. Të na zgjidhë çështjen. Drejtësia, djali drejtësia ku është? Ekziston drejtësia apo jo? Pse flitet pasaj për një shtet demokratik me drejtësi me organe kompetente? Ku janë organet? Ku janë organet të zgjidhin problemet tona? Ka nuk kam pse më. Ne kemi ardhur vetëm për të marrë një përgjigje se si kysh asnjëri nis na ka pyetur, deri sot ka neglizhuar çdo gjë dhe vazhdojnë ta neglizhojnë. Kam ardhur me gjithë familjarët e mi dhe do vim çdo ditë derisa të dalë një përgjigje nga prokuroria, sepse kanë lënë çdo gjë në arrest. Asnjë mas nuk është marr. Mjeku vazhdon të punojë, mjeku vazhdon të jetë i qetë në jetën e vet. Asnjë pezullim nuk është bër deri në momentin që të dalë ekspertiza mjeku ligjore. Këta i kanë lënë gjërat në arrest. Por jo, Eduard Kapaj dhe Sonila Kapaj, anestezisti nuk e di se kush është, do t'ia kisha përmendur dhe emrin atij, se ka mësuar sot, se s'kam si ta mësoj kur mua askush nuk ka thënë që po ishte ky, ishte edhe ai. Nuk e di. Ja, por mjekin pa kujdesëm pra, sepse realisht un kam shkuar, kam bler medikamente. Sa po kam bajtë martinitet e tjerit. Aty edhe një termometre kam marrë. Kam shkuar sërisht, jam marrë medikamente të tjera, domethënë në kohën që ka kërkuar të mjeku, që ka qenë gjoha mendon se ishte në sallë operacioni, ka kërkuar sërisht medikamente. Dhe janë shoqëruar, ka vajtur sanitari e spitalit që i ka marrë. Të gjitha kamerat e sigurisë për mendimin tim duhet të merrshin, të sekuestroshin servrat të gjitha. Nuk e di. Asnjë përgjigje nuk kam marrë, unë sot ndaj kam marrë këtu, sot është data 10. Realisht është një muaj. Askush nuk ka thirrur, askush nuk më ka pyetur se si ka ndodhur, çka ke parë, asgjë s'm ka pyetur. Sot është një muaj, është data 10 maj dhe është një muaj. Gjykimi s'ka marrë ndikim pa kujdesshëm, është një muaj apo është një muaj? Gjykimi sepse un kam qenë realist aty dhe i kam parë gjitha veprimet, kam parë ardhjën e mjekëve pa uniformë, civil sigur, thjesht kanë ardhur për të mbështetur Eduard Kapaj, për të mbështetur ai dosjen e vet dhe të thoshte që po, se realist doli tha një trompoz. Herën e dytë doli tha arrest kardiak. Nuk mund ndodhin të dyja gjërat njëkohësisht. Dhe ka thirrur të gjithë, ka thirrur të gjithë mjekët një nga një sipas vendeve ku ndodhin ata, ashtu kanë ardhur dhe në orare, se nuk është se kanë ardhur të gjithë njëkohësisht aty. Për mua, unë kërkoj drejtësi, drejtësia të vjen deri në fund. Kërkoj drejtësi dhe për këtë arsye ne kemi ardhur sot për një përgjigje në prokuroria, që na jepet një përgjigje si çka ka ndodhur, çka është bër, deri ku ka arritur, sepse mjeku vazhdon të jetë i qetë. Nëse nuk merrni një përgjigje nga prokuroria e Fierit, si do të vazhdoni? Do vazhdojmë ta gjejmë përgjigjen. Si? Do vazhdojmë ta gjejmë përgjigjen. S'mund të them ne jemi në këtë fazë, nuk mund të them se si. Do vazhdojmë ligjërisht ta gjejmë përgjigjen. Unë jam Kunata Elisabetës. Kërkojmë drejtësi. Dhe i lutem shtetit dhe prokurorisë së Fierit që të vëri dorën në zemër për ato dy vajza që janë jetime. Duke qenë se unë vetë jam në fushës mjekësisë, punoj laborante, nuk e di se si ata mund të thonë që ndodhi diçka, arrest kardiak apo tromboemboli, siç mund të thonë ata.
Atëherë pse nuk doli ai doktor të takonte vetë bashkëshortin e t'ia thoshte vetë siç është për të thënë, po dërgon të tjerët, sanitarë, infermerë kush e kishte thënë. Pse nuk ishte kardiologu gjatë operacionit? Pse nuk bëri konsult kardiologu një orë përpara operacionit? Pse nuk ishte aparatura aty në sallën e lindjes? Ju mendoni se ato analiza pse i bëri 3 ditë para se të hynte në sallën e operacionit, kur ato analiza bëhen brenda një ore? Pse i bëjnë këto gjëra? Majsa ju dini, mjeku është zgjedhur nga ju apo ka qenë në turn atë ditë? Mjeku është zgjedhur nga zonja. Mjeku është zgjedhur nga zonja. Në fjalë edhe në bashkëshorti. Po këto gjëra nuk kështë e i dinde, duke pasur se lindin e parë, kishë parë me atë, ta hajtë se dhe lindin e dytë, unë veti kisha thënë, Elisabeth, i gjithon a këmje. Nga fjallit që kisha të gjuar në pacientët, zëmra nuk ma bënde që unë t'i thosha, shiko se kjo ka ndodhur. Edhe, ka pasur rast të tjera këmje? Po, ka që një 28 vjeçare në fshatri Drenov, e nuse e martuar, para një jave ka ardhur vlaj saj aty, ka bërë analizat edhe më ka shpërën ngushullimet. Edhe më ka thënë, a i është legen, është matrapaz, gjë gjë bëhet privatisht. Kur i thmerë në telefon, doktor ku jetë, të vinë për vizit, të thotë më para hajde te klinika private, se sa të thotë hajde te spitali, se jam në turn. Hajde te klinika private dhe hajde në pas orës 12. Dhe kohën që është në punë, që të rëmësim të klinika, se sa në kërë. Si do të vazhdojnë këtë betejë tuaj që ka njësur që në 2 prill? Po të na thonë një përgjigje ata ose ta vazhdojmë vetë pastaj, se ne zëndalim derisa të gjejmë drejtsinë ose ta bëjmë vetë drejtsinë. Ndryshe s'kemi çfarë bëjmë me këtë. Ju do të vazhdoni të kërkoni në deri në fund. Me mjekët keni pasur kontakte gjatë kësaj periudhe? Jo. Keni kërkuar që të flisni? Si mund të kërkojmë? Mund ai të ishte ndërgjegjshëm, do kishte ardhur vetë, po mos kishte asnjë lloj faji. Edhe ju dhe familjarët e djalit keni marrë të njëjtën përgjigje nga shkaku i lindjes? Po normal, isha atë ditë, isha unë dhe kunati. Doli i tha, njëherë tha tromboz mushkërie në zemër, pastaj vjen arrest kardiak.